Se ata kanë ka dhe një detaj tjetër që është që në celularin e Joe-it disa mesazhe nuk janë gjetur. Pra janë të fshira. Po. Kush e thot këtë që nuk janë gjetur? Nuk janë gjetur, sipas disa informacioneve okay. që un kam marrë dhe një pyetje është që vajza personi që ka kërkuar pinin e celularit ka qenë Emily. Pra shoqja e Dhomës. Që në fakt bën të pyesësh pse shoqja e Dhomës ka kërkuar pinin e celularit për ndërkohë që vajza ka qenë duke ka qenë pra e humbur. Cila është mund të jetë lidhja, përse duhet, se dihet, për çfarë duhet. Pra është e njëjta, është e njëjta vajzë që është marrë dhe në pyetje. E njëjta vajzë që është marrë dhe në pyetje. Ja ka dhe një indicie tjetër, nuk e di sa ju që jeni marrë me policinë dhe prokurorinë. Është deponimi një banore të rezidencës. Të rezidencës. Që thot, unë dëgjova zhurmë, ishte zhurmë në apartamentin sipër, disa ulërima dhe pastaj një zhurmë e madhe që ra kështu. Po pra, tani se ky është një tjetër ky është tjetër moment që unë në mëngjes kam shkuar, kam denoncuar në polici jo, thotë kjo. Atëre ka banorja. Një, atere, kjo është ka media. Një, po pra, se tani ka edhe një moment tjetër. Duke qenë se ka kaluar le të themi 32 orë nga zhdukja e Joyce. E Joyce, po. Është pak e çuditshme sepse në atë rezidencë ka pasur dhe kolege të saj. Dhe me datë 13 gusht kur ka shkuar Emily dhe Rod, dhe thash pak emrin, ishte dashuri, ishte dashuri, po, okay. Okay. Kanë thënë që neve shkuam në rezidencë dhe kontrolluam para dhe mbrapa dhe nuk pa maskënd. Këtë janë shkruar. Ishin dashur i cili nuk punon më sot në po të njëjtën kompani.